Wenn ich hier in der Luft das? Noten, Noten. Noten, Noten. Noten, Noten. S'kam qenë, kër kam fillu bombardimet, s'kam qenë në Kosovë. Në një javë para bombardimeve, me Mahmut Bakalin kam shku në Zvicër me ftesën e sindikatave gjermane, me ja u shpjegu punëtorëve shqiptarë atje në Zvicër, Rambuje. Neve s'kem qenë bashkë, a e ka shku me një venën e tjetërin, po njëjtën kohë e kem pasë edhe një përkryjse, për qelës atje. Dhe ashtu e kem pasë, shërë kem qenë në Zürich, shërë në Lozanë, e kështu, me takimet me. Edhe atje në ka zatet fillimi i bombardon, për shumë e kem qenë në Lozanë atë natë, në petë ka pas me fillu ajo tribuna me plëtu mu sallë, edhe sa deshtu me nisë, ata dikush i kishpa lajme të erdhe atje, ata nisën bombardime dhe një shka. Mu allëm pak mu zbek pak ftyra, jo që dishka, po disha që këtu i kom këtë familjen ka qenë këtu. Unë i pata thonë Alisës edhe me i marë të mikë edhe nanën time, se unë i thesha me nanën, me dalë dherë në shkupë, ose me shkun të tokë, po për të folë me Arben Gjaferin. Po, në vërtetë, Alisa edhe pa të dalë, po tjerët kanë pas me vlau, familia, krejtë, motra, këtë këtë kanë pas. Alisa një ditë për para me gjithë edhe ka dalë. Asis. Dhe i sa unë isha atje, u dike se ka mëjtë pas intervenim ose dishkanë, nëse Miloševićin me Holbrookun kam pas negociatat që me gjithë ata me leju me nëshkruqat për marveshën e Rambujes, për deri në moment fundit ka pas shpresa se nështaj nëshkru, po aj nuk e nëshkrujti edhe unë e disha se ka me pas bombardime. I thoi që Arizo shkoni atje, në në jeme s'ka dasht, me rujt shpijin e kështu, si zakonisht. Po edhe familja e Arbenit të Arben Gjaferit, edhe ata do me thënë, edhe ata qështu kam qenë si Alisan me dyshe, po tu kanë qenë lajmet se nuk pëlejnë Macedonët me kalu atje, po. Arbeni ka folë me Alisan e ka thënë, nëse sërbet ju lishojnë, unë e regulloj me kalu. Edhe atër këmë pasë telefona mobilë, dhe shka të veç lajmëroni se keni kalu zonën e sërbe, atër ju lishojnë. Edhe këta me gjatë e njësë, bashkë me familjën e alipodrimin se kështu, edhe ashtu neve këmë pasë jarani, fëmijët e tonë, djallëja me djallin e Petritin e alipodrimin, s'ka qenë shokët madhë në rushë të kështu, edhe do tjertë që i kanë qenë asip nga ajo anë, janë njësë edhe i kanë shumë këta, ma ne ka në ardi kush prej të në Macedonë, Arben Gjaferi i ka dërgu edhe ata janë sregu atje në të to. Po familja tjetër janë ka qenë këtu. Unë ma ne ma shumë se një jave, i e kom bashkan gjitë aty në të to. Edhe mu së mdejshin me mlëshu, po ule i kom pas kretë me regullë, së kom asë repugjate, kom asë një vijë të regullë të avionit, në ohër, kom zbënit, po njerë nuk mdejshin me mlëshu. Tha jo zbënë. Sa atër patën shumë repugjate prej këtu i të shkun atje, prej blatë se se këni. Pande prapë intervenun për Arbeni, në në shumë, jo vetë mu, po edhe 20 vetat tjerë. Këni, ashtu ka qenë një farë, alla kamë. Po une edhe e disha se edhe zyre e Sorosit prej Prishtinës u bartë atje në Shkupë. Edhe atje më ne varkëm punën, nëve s'këm qenë asë një ditë të refugjatë. Po kështu, po në ishim si pëntori Sorosit, u bartëm atje,
Ma ne kur ndërprem bombardime, u dorëzu Serbia, edhe janë një mujë ma shumë kem punu atje, me refugjate, me këtu. Jem këtu i tek në Korik, dikun, në Prishtin. Qështë e kemë zirë? Nana jeme, Agoni, Kanar të partë, me edhe Alisa dhe këtë, të jemë ndosë këtu. Shpia ka qenë okej, po pak e ato e kanë shpizu, aty kanë qenë kanë fletë si duke të ata policët, pëse për balë shpijës të me ka qenë një par objekti vogën, ku është ashtë një par këto Western Union që si në fabrikojë, aty është të ajo për kuartë të kinezi të ishim në dikur, aty ka qenë punkti policor që ka kontrolu rrugën, atë shpija me duke se kanë fletë, i kanë plaçkit, kretë sende që kanë mujtë, prej librave, në fillim mu kanë nuk sekreten aty, ma ndaj kom pa se dikur që i kish marrë vetëm do komplete, adin kështë Dostojevski ose Nietzsche, si kësa në adin kështë dikur që si duke të ose ka dit qa po merë, ose për me komplete, ma let me ishit, adin. Se i kanë blerë në qështë dhe japë, ta se 100, atër marka, 200, shka për di. Mi atë dy torba, dikush që ka mujtë me i bajtë. A këto senet mobile, senet kreqë që kanë vle, ka, ose teknikën kreqë i kanë marrë. Edhe në padrume kemë gjetë kështu aty ku e kemë atë kaldajen. Vend kaldajen se kanë bërë në një grumbull ashtu të drujve i kanë përgatit si me kalë, adin. Po si duke se kanë pas kohë, o bë halakame, dishka, se kanë djekë, shpia komente ashtu. Vedëm se e plaçkitën, adin shë me. Përdash për fillimit me njësë me blesene, mobile sene, edhe këto jërgana sene, së përdit. A ju kanë leona e mesaj, a kanë ditë në shkrujtë për mure, ka? Jo, vetëm kem gjeta si në për mure, në për dhomen gjak, po a i një qenë i këshive, se ju ka qenë i plagosën, edhe më shef aty në përshpia, në shështu e kem lidhë. Ka qenë qani këtë në dedajve, më losë se ka pasenin, në vetë për asi. Për ato kem një që aty pari ka qenë. Kështu, ma ne une ma vonë e kom zbulu se edhe në zyren e Sorosit edhe aty, mi kanë marrë krejtë kompjuterat edhe disqet, edhe ato të voglat edhe kret, plus e kam pas do disë që kështun të matë mlaja që kanë qenë si USB-a, po atë me kapacitet pak matë mlaj. Ate kanë qenë, shka bëdi, 100 kilobajta, shë di shka që shtu, jo kësi me gigabajta. Po atë i majshëm në kretë tekstet cire që i kam pas dhe atë. Ato nuk i kom gjetë. Zakonisht e mërë shënë qëtë njënën për aty në disqeve me veti, kur shkoj shkanë rruga dishka, që atër dishka në shpeta shpeta jem njës, edhe pa ta arru me marë. Thashme se ka marë Alisa, po jo, edhe aja nuk i kështë marë. I kom një në, mëne i kom gjetë në letratve që kanë gjujtë, edhe kom pas kretë gati gazetat, shkrimet, ato i kom gjetë 95% ashtë ta kretë. Po vetëm fajlat, se unë me kompjuter kom njësë shumë herët me punu. Fajlat për atë periud 95-99 nuk i kom, kurse ato të prej 90-qës edhe pak më herët, deri 94-95 i kom gjetë me do popi disket mlaja kanë qenë si ju nuk kujtojnë, edhe po e kanë qenë si plastik kështu. Qasi i gjeta, se ato i kom pas dikun rafte me libra, ato nuk i kanë qetë. Edhe me nëzi e kom gjetë një kompjuter të zëri, i vjetra si që nuk u përdorke, dhe më ka dashtë një javë ditë pre atyne mi bartë ato tekset e ase periude. E ato të viteve 95-99, ato nuk i kom në formë elektronike, duhet qësh me i skanua, me i qitë. Ta shkove të mundit i kom pënu me i bo këtë arkivën e shkrimeve. Jem bo shumë
po me ndika dhe duplikate e kështu, po e nga të janë 33.000, nga 34.000 njësi, nështë ja 2-3 të janë tekste originale, po më ngonë këto 4 vite për me pas një par arkive personale, si nuk kom mujtë asë njerë me nda një mujtë ditë me i punu asë këto tekstet që i kom, vërtetë unë e i kom fut, për ato par folje, bisa i kom organizu që i kom pas si seri, po janë në kështu pa kronologjie, pa kështu i halakam. Një dollap i madh është plot me ato sene, të kështë nështë vetë nëse me i me reglu mirë, nëse jo, s'pë di, me edhe që është tunë. Kjo shpia të emi, kur jeni bërë? Gjatë kemi jetu e neve atë. A gjatë që atë e kemi? Prej vitin 65. Aha, okej. Okay. Se të shkratim se me ndojshat që jeni bërë? Jo, aty kemi jetu neve, kërë kemë arë për herë fundin Prishtin në vitin 1964. Dhe për kokësisht ja një vjetë e gjysë kemi qenë këtu të rruga në Pishat. Oh. Atërë ka qenë nukët e një ka pasë mosha pjadi. Ta është di që se ka është vetë, po e bada e më bartë atje. Se baba e më ka qenë ministrë e dishka dhe ka pas që me pas një shpikë si... Ato e më konsideru si vila shtetërore, adin. Pile në 90-ave, kur e më privatizu krejtë këto banesat, të gjithë ka mujtë me ble për 200-250-300 marka, neve në patar vendimi se duhet me pagu 150 marka, që shtu e vlerësojshën ata në bazë të vjetërsisë, kuron dërtu shpia, sa vjetë e kemë pagu qira, ato këtu logaritëshën, e vike me pagu 150. Po ma ne erdhë vendimi se këto që vilat shtetërore që jenë, të më thonë ato të Fadil Hoxhës, Gjavit Nimanit, të në qender, e të krejtëve, ato nuk më në privatizu, po të kam e nadhonë banesa në vend asaj, po ka qenë vitet 90 më dhe halakam të, edhe nuk ishën ata asë banesa, këtu privatizun tjerat, edhe mbetëm aty, shë bëdi. Mas nuk të vërbash, me kalu e 7-10 vjetë, 12 vjetë, dhe i sa e kemë bëjë letrat me bëjë promë private, edhe ma shumë nuk ka kushtu avokatet edhe ekspertit që ka vlerësu vlerën e atërshme, se vlejke, unë padin me njerë e kom pas bo, në letën. Ma shumë vlejke ato, se sa që e kom pagu kundër vlerën në euro, prapë për 150 euro e kom blesh shpijin, a avokati edhe këto më kanë kushtu 2500-3000 euro. Se i më ka përfatsu gjatë të në viteve në pësionca, edhishka, me kalun që i pronë familjes. Lagja ka qenë ashtu, gati nuk ka ndryshu, tash ka njës pak më ndryshu mas dy mishit. Mirë ka qenë, aty përbale kem pas blokën e parë, nuk ka qenë derin fillim të dhejtave, kjo par kuarti kinez ato dëgojat ato sen. Aty ka qenë ajo pompa e benzines krejt, ka qenë rruga për gërmi, relativisht e qarkullushme, po e ngusht, gjithë një me ngusht, se unë isë më zhenu Prishtina ne nga edhe nga Velania, edhe këne nga që kemë në përbal, ma ne edhe këne nga rrugës për në Gërmi, në të vnejë shtatë anej jenë bo shumë shpia private. Por shumë ma qetë ka qenë, shumë di edhe pastrojshin në to shdo natë, di 60-ve, 70-ve dhe verës kërë bisha këtu, ka qenë relativisht qetë, në 12 natës në filleshin me pastruat, pa rrugën e dishe, shdo natë e kam pastru, po zdimnit nështë të s'ka pas nevoj, jo borë, jo shi, ama verës ka qenë shumë interesante, unë e rishat deri vonë natën, edhe ajo
Ka përqi, s'ka pas të për shumë zhurm, adin kështu, do një arinia kështu kërë këtheshin pak ma vonë, unë ishin të i bërtit e kështu, po unë ka përqi atër, ajo par atmosfera. E qytetë e rruga jonë ka qenë me plot me blin, ka pas rruga me blin, era e mire viket në qershor. Edhe të shpia, edhe sot e kem një blin të madhë, aty për para shpis. E kem pas edhe një arë të për të madhe, nga ana tjetër. Plus më rapa në bërë, pabaja më ka pas mbjeve, si kështu tarë dhe mola ka pas. Edhe pak kam mjedhe dhe kështu misër, ose drezësa, kështu sene. Gjithmonë kem pas, jo qep, jo magdanonëse kështu. A ka qenë mas dite kërë këtënte për punës, gjithë ka punu në bosë qëllin, ka pas asi qërë pak më punu fizikisht. Unë ashtu në dënjerë i kom një mu, po së më ka interesu shumë, ma shumë me libra e marë, me lezime. E ma me ndërtimin e grondit, pa që atër e këtë prej jo. Ba, në herët, e ka qenë veç i ndërtumë grandi. Nuk om kujtohen shumë këto ndërtime, dhe me kërë visha një ditë, dy, prej viteve, në vite 70-a, kam pas njësë mu ndërtu këto objektet e mëdha, dhe bora armizi, dhe grandi, dhe... Po nuk... E kom pa vetëm se po përparon, po regulohet, një pardore, biblioteka, ma vonë ndërtu, shtëpia e madhënave është tërtu këtë 70-ave, këtë të gjitha objektet e ndërtu atër 70-ave. Kështo parë reprezentative, se për para kanë qenë ma shumë një arhitekturë pak ma tepër provinciale, adin. Si ajo rruga qëndrore që e këmë tasha ala është aty, vetëmi objekt pak ma mirë ose ma me kujdes, ka qenë ajo bëzhuri edhe ndërtesa aty, po në përgjësi vetëm kanë qenë ma shumë objekte banimi pak, nështë ta dikon do një duhoj dësen është që të njënë ma vonë kom pasë e mësi një parë modeli ka qenë i do provincave gubernive të Rusisa një, që është të më ka du këto ku është komiteti, ku është tash që është rruga qëndrore, atë Korzë ka qenë dikush, në Korzë është si pas model fillim shekullit në Italije gjithkun, që më rami e orë 7 e gjysë, deshqin edhe shërtit që usilëshin në Peshtina ka pas specifikën se e ka pas një anë të matë gjanë të tretuarit për shqiptarët, dhe sërbët e kam pas këtë tëtuarën pak ma ngusht, se ata e ma pak edhe në mes shëtitë shumë neve që ishim askë një asa neja, ose të përzim. Qa qëra e vite u konë gjithë të ndome? Në gjithë? Deri vonë ka qenë, po. Qa keni? Deri në 90-a, ma ne u 90-a, kretë u prishtë, se neve nuk shkëshim mu atje. Ta ne murëm kretë ata? Ata e murëm kretë, po tutëshin edhe ata, kur dilëshin aty, se... Diqyshe duke te për e madhe për ta se mësu është. Zdi që kam bua ta. Primen nuk kem shku iq. Shkueshin ose drejt atje në Kurizi, ose këtu të Qafa, e ka përseshim qëndën. E këshyshish me begjet rrugë alternative në qytetës ka qenë që ashtë zhvillu në qytetë? Po, ke rrugë alternative s'kem. Veci e kem ka përcyrë, në njerë kem kalu. Ditën po, se ma shkurt është me shku edhe kem shku në Grand ose dikun. Nuk është që krejt e kemi në, për në mramje, u bojshin ata, u mlindshin atë aty, ma të sigur të jenë edhe në kur kanë dalë, ose i kanë pasë disa kapicat vetë aty. Në dhejtave ndo njerë edhe neve që ishin pak ma trend, mas kapicave, prapë shkojshin do kapicat të serbe se ishin ma të mirë se tonë, të adin. Në kanë dollë, adin. Shabë di. Edhe këta, si të mësë ta që ndjekshin qika, ma letë i gjeshin aty. Edhe pse ka qenë si zabran, adin kështu, jemi nda me sërbët ata e tësh, po nuk ka pas konflikte të hapur në kështu, po që është politika në ndajtë.
Ata që edhe për pare janë shoqënuar, që s'kan pas para gjykime, në shkojshin qasë i vende, se janë se cilin vend. Se, për shumë mu, kjo var tash për Zanzibari, ata ka qenë një par klubi sërb. Edhe dizajnja, dishka kursë më ka përqy, dishka ka qenë të për primitive. Mas lukëtën, disa herë vetëm këmë shku atje dhe më anë kojshë atë, kjo për më duke të për asë i qirelicë. Adin, janë kuptim negativ, së në kundër qirelicës, për të shumë një farë dizajni shumë daloj kjo, për shumë ato që i ka karakterizu këtë në aspektin artistik ose dizajnit, jashtë në dhe smyshën me ndërtu kështë, po këto kafisha që jenë bo, edhe në qafë, edhe në kurizë, edhe kudo në për qytetë skajeve, kanë qenë, e kanë përcjellë një parë, të them ashtu, trendin nga bota, edhe ka qenë shumë ma moderne, se sa sërbet lokal, që kanë pasë shumë shije, ose një farë këtë shije tjetër, edhe materiale edhe kështu, që këta dizajnerët tonë, arkitektet tonë edhe atër e kanë përcjellë atë sa kanë mujtë, ose kanë shku edhe në për panajire e njëshka. Kanë qenë ndryshë, të tema shtu. Ma kreative ka qenë këtë skena jonë, edhe pse na kanë shtu në margina, ka qenë shumë ma kreative dhe ka u pa edhe në sferën e artit, edhe në aktivitet, edhe në teatr. Këtë Lëvizja Shqiptare ka qenë një parë qude. Ka pasë shumë spontanitet, po edhe një varë vullneti me u tregu aty, atë që ka pasë mundësi. Prej, jo atëm kultura, po edhe sporti, edhe kjo par zejtaria e kështu, këto ta tre tektarët e vegjil ka pas shumë adin. Edhe këta të mlajt, një farë dore e kanë majt gjallë Kosovën, ka pas shumë asi, them, ka pas shumë bjotëm interesi ekonomik, po edhe një farë dore një loj akti rezistencës ka qenë përshama në vitin duke se ka qenë 1992-1993, kur ka qenë edhe inflacioni ma i madhe, kriza ma i madhe në vetë Jugoslavi. Ato javnun sankcionet Jugoslavis, kishte munges të artikove, nishka këta trektarë tanë, ishen gjendshëm edhe bishin malë këtu, për shemëll, ato ishin, vankojshin edhe vetë sërbës. Prej Vojvodinës, Mil, ose Vaj, Luledijë dhe këto, bëshin stoqet më të mëja këtu, se sa që kanë mujtë me pasë në Sërbi. Këtu ka pasë shumë kësi tektarë privat, të cilit më ishin me i diqysh me i korruptu drejtorat e këtune fabrikave në Vojvodinët ose silosave të Milit. Një japshin ja dhe 15.000 marka atër edhe mërshin ato Milin këtu për me përnizë këtu. Po ka qenë përshama dhe në diqka që ato dënohet e dyshin shumë interesante se këta sali banana, një farë tektari i famshëm i Pejës, bashkë me këta dugagjinit me Ekrem Lukën, e kam pasë po një vloj kontrate me gati 2.000 privat në për Kosovë, me qelë në të shpijat e tyne, dyqane, marketat vogle. Ata i furnizoheshin me malë, kamiona e shkojshin, e këta edhe punojshin aty edhe shetëshin që ato cigare, qadur, të bakalët që i përnojnë është marketët. Edhe Sali Bananës, që është i ka menta e bjemni, se atë vitë kanë pas ble shumë banane edhe i kanë majtë aqë lirë, sa familjet kanë mujtë më ushqy me banane, shumë lirë kanë gjithë, aqë lirë, me kila, me sene, kanë mujtë me ble në rrugë, gjithë kënë,
Që shtu i kanë, e kanë blenja anija, disa stoqen me anija, i kanë pru, ato më nejë duhet me pas vend ku, ku vetë i, i mbledhin pa pjekun, e ndërkohë ato pjekun. Ashtu, atë periudën e krizës më të madhe, thuhet se e kemi kalu në shumë veta me banane, po ja, pas banane dhe senet tjera. Ka qenë asiloj inflacioni, ku ma shumë kam pësu sërbet, se sa shqiptarë. Neve kishim me gjithë se cili ka pas, ose nga që i ka dërgu familja nga jashtë ose dishka, ose këtu që i kam pas në e biznes, të gjithë ma ishin në vërtet marka, si rezervë ose franga, ose kësi par valuta ma serioze. A sërbet që punojshin sektorin shtetëror, ose profesora, ose dishka, kam pas vetëm në dinar rogën. Aty në inflacioni brenda ditës i arcoj ke asi vlerën ndë njerë ordash me bajt me qeset naja ato dinarët, se inflacioni ka qenë si atër në Gjermaninë është edhe maj madhë. Qa vëdi? Një marë ka qenë 100 miliarda, dishka kështu. Zdi, që ashtu maramen se ka qenë. Brenda ditës, asi, unë njerë e di pak ma vonë, ka qenë 94-shën, e jo patëm vendosë me botu Sorosi, këtu, i Prishtinës, ta një e kremur të zaj ka pasbo një fjallor të filozofisë, ja 2000 faqe, ndurshkini e kështu. Edhe tha majta, ta botojmë, me gjithë, edhe pse ai ka qenë i përgatitën ma herët në kohë të komunizmit e edhe fazë logika, pas ai pak nisi me reduktu, thamë, si heki pak to shkurtoj 94-shin, 95-ti ka që. Edhe ja përgatitëm ato, edhe tash, ku shkova me i marë pare të tjata, ta valla s'kem marka, atër, marka të la ishin, po, s'kem valuta, po nëse do një tha, i kem do dinar, tha, unë isha me këta dukaqinit me punë edhe dishka tjetër atje në Beograd. Ata do ishin Sorosi me ndimu me bleni shtupshkojnë se, jo shtupshkojnë për një aparat, një maqin të shtypit treja dishka. Pravojshin me fitu edhe për të në grant me ndimu, dishka nuk u boja punë, po tha, e unë e ta shka u boja, ma atë, a i kishka ljuh, si, ta tha, nuk e, mundë me ndimu, po tha, aty apim dinar, se i kem dinar, ta sh, jep një mirë, a i pyta këta, a e mërë në dhe pomërë, se i kthej me njerë në marka një, edhe më në dhanë, me dy, asi far, atë tre, kanë qenë kësi, najlonit edhe të mlaja, ato keset plot me asi pare. Tash, nuk kishim këmi lonë e nuk i lam asin gepek, po të kom të mi e mba isha në përpara, në makinë, qështu, ato për funi, qështu ishin. Edhe në nashin, do njerë kontrola, një shkanë. Dhe thoi ishin nëse në vetin shka, pa, pala shku me bleni makinë në Beograd e nuk e gjetëm e qështu. Po nuk na pyten hisë, ale nuk qëshin ato kese, ma shkrojsh, e hapshin një gepek, në thoi, qa keni këtu e që se sene. A keni armë, s'kem armë, qështu, pysin ata. Edhe ku gjo, asi, kanë kry punë edhe ato, si të kanë arë këtu, i kanë ndru për marka, se gjithë, në do qoshke pas kësi për marka gjithë, thëshme.